Unë do t'ju falenderoj të gjithëve për këtë mirëpritje dhe për këtë ngrohtësi që mund keni krijuar në Maliç edhe në Korçë. Do t'ju them diçka që më ka bërë përshtypje gjatë kësaj periudhe. Vija shpesh në Korçë, kaloja dhe shikoja dyqanet, rrugët. Mundohesha të shihsha në një pikë turistike, nuk njiste. Shkoja ne nga Fresku, nga Jamun, nga Athethi, nga Dugagjini, shihsha ato mrekullira. Edhe thosha, o sot që ja ka falë Zoti këtë natyrë të mrekullueshme pra ne nga Jamun. Por, sekretin unë e kuptova në Korçë, qanodh me Korçën, qanodh edhe matvenin tim Bekun, që inshallah ai do të kthehet si Korça dhe si Maliqi. Unë shoh që ndryshimi janë njerëzit. Dhe Korça, qofse e ka këtë turizëm, e ka prej qytetarisë, e ka prej ngrohtësisë, e ka prej dashurisë që i krijon njerëzve, kështu që unë ju du fort dhe qofse kam bërë aq punë, sa ky zotnia këtu që është i pari Korçës, të pranoj që edhe unë të marr atë, si u qonë të kote e verit, pashaportizimin. Unë do të isha shumë i kënaqur që të ma jepni pashaportizimin, edhe Preshtinë ta mbyllsha në Korçë, bashkë me ju, me Serenata, se po vaki, do rinohemi që. Gëzuar të gjithë dhe shumë faleminderit. Thank you.